Zoti me madhërinë e vet në ajetin e mëparshëm qortoi mohuesit për shkak se ata mohojnë të vërtetën dhe ndalojnë të tjerët që t'i besojnë së vërtetës, pastaj i urdhëroi myslimanët që ta kenë frikë Zotin dhe të përqafojnë fen islame bashkarisht pa u ndarë nga njëri tjetri. Tani për të treguar edhe se disa nga myslimanët e kanë detyrë shumë të rëndësishme të merren me këshilla, vaze, duke i këshilluar njerëzit për punë të mira e duke ndaluar të këqijat, urdhëron e thotë: Waltekum minkum ummetu jedaune ilel khajri wa jëmurune bil marufi wa jenhauna anil munker, wa ulaike humul muflihun. Le të jenë disa nga ju o mysliman që të bëjnë thirrje njerëzve në të mirën, t'i urdhërojnë ata që të bëjnë punë të mira dhe t'i ndalojnë nga punët e liga, sepse vetëm ata njerëz që merren me këtë punë janë të shpëtuar. Shpjegime. Bejzaviu thot se njerëzit që merren me thirrje në punë të mira e me këshilla kanë detyrë të dinë mirë dispozitat e shëriatit. Prej tyre kërkohet që të dinë se ku dhe kur duhet të flasin me të butë dhe kur e kur me reptësi, sepse vetëm ata kanë mundësi ta kryejnë detyrën për të urdhëruar në punë të mira. Prandaj kjo detyrë u është ngarkuar vetëm disa njerëzve. Pra thirrja për në të mirën është farzi kifaje, detyrë e përgjithshme të cilën, nëse e kryejnë disa njerëz, të tjerët janë shkarkuar prej kësaj detyre. Njerëzit e angazhuar për të thirrur njerëzit në punë të mira dhe për t'i ndaluar ata nga punët e këqija janë tre shkallësh. 1. Pushtetarët, të cilët në rast nevoje i urdhërojnë njerëzit edhe me dhunë. 2. Dietarët, të cilët e kryejnë këtë detyrë vetëm me këshilla. 3. Të paditurit, të cilët duhet ta dëshirojnë të mirën dhe të urejnë të keqen vetëm me zemër. Ajeti i përfundon duke thënë vetëm ata që e kryejnë detyrën e thirrjes në të mirën janë të shpëtuar. Ky ajet është një lavdërim i madh për ata sepse Zoti e ka përveçuar shpëtimin për ata të cilët në radh të parë duhet jenë të ditur dhe të këshillojnë vetët e tyre sepse vetëm kështu fjala e tyre bën efektin e duhur. Këshilluesit për në të mirën me të vërtetë e meritojnë lavdërimin e Zotit sepse ata janë dashamirës të njerëzve, janë fetar të plotësuar, janë trashëgimtarët e diturisë së pejgamberëve, të cilët sakrifikuan çdo interes vetjak për punën e shenjtë dhe kanë hasur në mundime të shumta në kryerjen e detyrës së ngarkuar. Zoti pasi tregoi se është detyrë thirrja e njerëzve në të mirën për të treguar se thirrja e bën efektin e duhur kur ata që merren me këshillimin e të tjerëve janë të bashkuar në të drejtën, urdhëron e thotë: "Wala takunu kalladhina tafarraqu wahtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat wa ulaika lahum 'adhabun 'adhim." Mos u bëni o besimtar si ata që u përçan dhe hynë në konflikt pasi atyre u erdhën argumentet e dukshme, por ata kanë një ndëshkim shumë të madh. Shpjegime. Fahri Razi u thot se ky ajet ka ardhur si plotësues i ajetit të mëparshëm dhe do të thot: "Le të bëhen një pjesë prej jush që të bëjnë thirrje njerëzve në të mirën. Ti këshillojnë ata në punë të mira dhe ti ndalojnë nga veprimet e këqija, sepse vetëm këta janë të shpëtuar. Mos u bëni si ata që u përçan e bën konflikt, pasi atyre u erdhën argumentet e dukshme. Nëse bëheni të tillë, fjala juaj nuk ka peshë dhe këshillat tuaja nuk i dëgjon askush. Prandaj kërkohet që t'jeni të gjithë në një fjalë dhe jo disa të thonë kjo punë është e mirë dhe disa të tjerë të thonë po për atë punë se ajo është e keqe. Për njerëzit që bëjnë konflikt, në ahiret ka një ndëshkim shumë të dhimbshëm. Jo me të bjot du u gjuh, o të suet du u gjuh, fe emme lëdhine suet dhe të u gjuhuhum, e ke thërë të mba dhe imanikum, fe dhukul adhe bebime kuntum të këfurun. Në atë ditë zbardhen disa fytyra dhe nxihen disa fytyra, atyre që u nxihen fytyra do t'u thuhet, a mohuat pasi kishit besuar, tani provojnë ndëshkimin e shkaktuar prej mohimit që bëhet. O emme lëdhine bjot do t'u gjuhuhum, fe fi rahmetillahi hum fiha khalidun. Sa për ata që u zbardhen fytyrat, ata do t'jen brenda në mëshirën e Zotit në xhennet dhe do të qëndrojnë aty gjithmonë. Shpjegime. Mëshira e Zotit në këtë ajet është për xhennetin dhe për të mirat e tij të përjetshme. Xhenneti i është thënë mëshirë e Zotit për të theksuar se pa mëshirën e Zotit, aty nuk hyn askush, sado i mirë të ketë qenë. Kryerja e adhurimeve të urdhëruara sjell rritjen e gradave të xhennetit dhe jo hyrjen në të, sepse hyrja në xhennet është vetëm me mëshirën e Zotit. Tilke ayatullahi natluha alayka bilhaqq, wama Allahu yuridu dhulman lilalamin. Këto ajete të Zotit i këndojmë ty o Muhammed me të drejtë dhe Allahu nuk dëshiron ndonjë dëmtim për të gjitha botët. Walillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa ila Allahi turja'ul umur. Çdo gjë që gjendet në qiej e në tokë janë të Allahut dhe te Allahu do të kthehen të gjitha punët.
Zoti pasi urdhëroi që disa njerëz të angazhohen për të urdhëruar për punë të mira, el emru bil maruf, për të treguar edhe se ky ummet është më i miri të gjitha ummeteve për arsye se është i angazhuar për të urdhëruar për punë të mira dhe për arsye se beson Allahun, ashtu siç duhet besuar ai, urdhëron e thot. Kuntum khayra ummetin ukhrijat lin nas, ta'muruna bil maruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون O umeti Muhammedit, ju jeni më të mirët e të gjithë umeteve që janë shfaqur sepse ju urdhëroni për punë të mira dhe ndaloni nga punët e liga, ju e besoni Zotin me të gjitha atributet që ka ai. Si kur të kishin besuar edhe ehli kitab, do të ishte shumë mirë për ata, disa prej tyre besuan, por shumica e tyre mbetën jashtë bindjes ndaj Allahut, fasiqin. Shpjegime. Umet quhet një komb, një grup njerëzish, të cilët i ka thirrur një pejgamber në fenë vërtet, umeti Muhammedit, quhen të gjithë njerëzit, qysh nga koha e pejgamberit e deri në ditën e Kiametit. Ata që kanë besuar Muhammedit quhen ummetul ijabe, kurse ata që nuk i kanë besuar atij quhen ummetud dawa. Pra besimtarët quhen ummeti ijabe, ata që janë përgjigjur thirrjes së Muhammedit, kurse ata që nuk i kanë besuar atij quhen ummeti davet, ata që janë thirrur në fe e në xhennet. Ky ajet u është drejtuar sahabëve, por ai përfshin edhe ata që merren me urdhrin për të mirën deri në ditën e Kiametit. Emrun bil maruf, sepse e thirrësit e meritojnë këtë lavdërim. Maruf u thon të gjitha tyre punëve që janë të pëlqyeshme si përmendjen ashtu edhe për shariatin, punët e kundërta quhen munker. O të minune billah, ju e sahab, bashkë me ata që i këshilojnë njerëzit deri ditën e kiametit, i besoni Zotit me të gjitha atributet që ai ka. Besoni edhe të tjera që janë për të besuar, e prandaj jeni më të dobishëm se të gjitha kombet që janë shfaqur për të mirën e njerëzve. Bejzavi u thotë se në këta ajet është mjaftuar vetëm me thënien besoni Zotin, dhe nuk janë përmendur besimet e tjera që janë gjithashtu detyrë, sepse dihet që besimi bëhet i vlefshëm vetëm ashtu siç e ka treguar Shariati. Por të theksuar se lavdërimi i përmendur në ajet u takon të gjitha tyre që besojnë fen islame dhe që merren me urdhërim për punë të mira, emrun bil maruf, Allahu ka thënë: "Wa law amana ahlul kitabi lakana khayran lahum." Sikur të kishin besuar edhe ehli kitab, do të ishte shumë mirë për ata, disa prej tyre besuan si Abdullah ibn Selami me shok dhe si mbreti Habeshit me shok, por shumica e tyre mbetën jashtë bindjes ndaj Allahut. Thuhet se shkak për zbritjen e këtij ajeti janë bërë disa jehudi, të cilët u than sahabëve, feja jonë është më e virtytshme se feja juaj dhe ne jemi më të virtytshëm se ju.